Joe Biden dhe Donald Trump fituan zjedhet primare për kace në Michigan të mbajtura ditën e martë, por pavarësisht rezultateve, shqecime serioze janë kryuar në kampet elektorale të dy kandidatve, që pritet të përbalen sërish në zjedhet e nëntorit. Fiturja e Biden në primaret e demokratve erdi me një paralajmërim nga progresistët, votuesit e rinë dhe demokratët arabo amerikan ndrysho kursin e luftës e Izraelit në Gaza, ndrysha do të humbasësh një pjesë të mirë të mbështetjes që mund të jetë jetike në shtetet të caktuara. Dërko në kraun Republikan, Trump dështoj të fshihte do pësit e ti. Sërish një pjesë e mire Republikan ve votoj kunder lideri të padiskutueshëm të partisë të tyre. Kjo ndodhi pikërish në Michigan, një nga ato pak shtetet të lukundura që lëvizën nga mbështetja për Trump në 2016-ën, të ka jo për Biden në 2020 Kjo rriti shqecimet në të dy akampet elektorale, pasi të dy kandidatët kanë nevoj për një bazë të fuqishme për të përbalur në nëntor. Si do qofte, Marta nuk shënon herën e parë që një pjesë do me thënë se e votuesve të Michiganit hodhen votën e pavendosur rreth 19.000 banor bën një gjithë të tjilë në primaret e 2020-ës dhe mbi 21.600 në 2016-ën. Në 2008 votuesit e pavendosur ishin 238.000, pasi stafja elektorali Barack Obama i inkurajoja ata të sileshin kështu, pasi a i nuk ishte në fletët e votimit për shkakt të përplasjeve brenda partisë. Në ditët e sotme, votuesit në Michigan janë organizuar prej muajsh për t'i dërguar Biden mesajin nëse nuk ka rëmpushim nuk ka vot, duke ju referuar konfliktit në Gaza.